Albanian University ka hapur dyrt për qindra student, të cilët i kanë besuar këti institucionit arsimit të lartë jo publik, në 15 vjetorin e eksistencës së tij, rrugëtimin e tyre drejt dijes për ciklin e studimeve Bachelor 2019-2020. Në ceremoninë tradicionale të fillim vitit akademik, studentët u njohën me stafin e pedagogëve që fal profesionalizmit të tyre, sikurse u shpreh rektori e universitetit profesor dr. Zhvera Ostreni, do të garantojnë një proces mësimdhënie të një standardi të lartë. Profesoresh dr. Ostreni i njohë më tej studentët edhe me mundësit që ata kanë për të pasur akses në universitetet më të mira europiane fal programeve Erasmus, me të cilat Albanian University bashkëpunon për mobilitetin e studentve. Albanian University është i akredituar nga ana institucionale dhe sapo ka mbyllur me sukses akreditimin e dytë institucional. Pra ju do të pajiseni të gjithë me një diplomë e cila është e vlefshme nga ana ligjore, jo vetëm nga ana profesionale. Pra. Në Albanian University, ju do të keni mundësi që të bashkëpunoni dhe të merrni dije nga një staf akademik i shkëlqyer. Albanian University ofron jo vetëm mundësi studimi në auditore, por njëkohësisht ofron mundësi studimi dhe në salla praktikash, laboratoresh, klinikash, të cilat janë ndër më të investuara në ambientet e institucioneve të arsimit të lartë. Në Albanian University një pjesë e studentëve mund të aplikojnë për të shkuar dhe për të bërë një cikël të shkurtër studimesh në bazë të programeve Erasmus. Rektoria e universitetit siguroi më tej prindrit e studentëve se duke zgjedhur Albanian University u kanë dhënë fëmijëve të tyre një rrugëtim cilësor drejt dijes. Të gjithë prindrit, të cilët gjë rastin t'i falenderoj, dua t'i siguroj që të gjithë ju, fëmijët e tyre, do të jeni në duar të sigurta, jo vetëm nga ana profesionale, por dhe nga trajtimi etik, njerëzor, human. Do të jeni në qendër të vëmendjes së çdo personi që shërben në Albanian University. Kjo javë kushtuar orientimit ka në fokus njohjen e studentëve të vitit të parë me ambiente dhe të gjitha veprimtaritë e parashikuara për këtë vit akademik. Dekania e Fakultetit të Shkencave Shoqërore, profesoresh doktoresh Kaliopi Naska, vuri theksin tek përfshirja e studentëve në procesin e kërkimit shkencor. Ju do të gjeni jo vetëm anën akademike dhe një staf të përgatitur, i cili do të krijojë të gjitha shansat për marrjen e dijeve në ato profesione që ju keni zgjedhur dhe drejtimet kryesore, por neve i japim prioritet dhe anës akademike shkencore të kërkimit shkencor dhe të studentëve krahas asaj të pedagogëve. Pse, do thoni ju, insistojmë që përgatitja të jetë e gjithë anshme e studentëve dhe për të dalë në tregun e punës të jenë konkurus. Në hollin e Fakultetit të Shkencave të Aplikuara dhe Ekonomike, gjithçka paraqitej si një miks mesarti dhe inxhinierisë, pasi këtu gjejnë stre degët e inxhinierive dhe të dizajnit. Rrugëtimin e tyre në mjediset e këtij fakulteti e prezantoi përpara studentëve të vitit të parë, dekani i fakultetit, profesori i asociuar doktor Remzi Sulo. Gjatë kësaj periudhe, ju me aftësit tuaja, me mundësit tuaja, do të krijoni një nxitje për ne pedagogët tuaj, që t'u japim sa më shumë dije për shkencën që ju formoni. Teoria ndërthuhet shumë mirë me praktikën falë laboratoreve që ne kemi ngritur. Ju mundësohen vizitat shumëta në ente me të cilat Albanian University bashkëpunon. Në shkencat mjekësore, ku stomatologjia përfaqëson edhe gurin e parë të themelit të këtij universiteti 15 vite më parë, dekania e fakultetit, doktoreshe shkenceve mjekësore Erda Qori, përcolli një mesazh të ndjerë për studentët, teksa theksoi se prioritet në programin bashkohor të edukimit të profesionistëve të ardhshëm në sistemin e shëndetësisë janë profesionalizmi dhe etika. Ëndroni shumë, por mbani mend se ëndrat pa realizime mbeten thjesht ëndra. Kështu që ndërroni dhe realizoni çdo ditë diçka për veten tuaj. Kujtoni gjithmonë se suksesi qëndron në vetëdijshmëri, por dhe në dije. Gëzojmë plot 15 vite eksperiencë në fushën e arsimit të lartë në Shqipëri. Fakulteti i Shkencave Mjekësore individualizohet nga një ofertë mësimore atraktive fal kurrikulave cilësore. Ne kemi adoptuar një formim mjekësor sipas kërkesave europiane për të siguruar cilësinë e shërbimit mjekësor në nivelet më të larta dhe në shërbimin e një shoqërie globale, duke u bazuar në dy shtylla kryesore: profesionalizëm mjekësor dhe etikë të lartë profesionale.
të emocionuar për ditën e parë në auditorit e këtij universiteti. Studentët e shohin studimin në Albanian University si një mundësi të mirë për të ardhmen e tyre profesionale. Është një nga universitetet më të mira, ofron një arsim cilësor, më shumë mundësi për të ardhmen, për të nëse për të gjetur punë apo edhe për të specializuar akoma më shumë. Kam parë që ofron mundësi të mira, është universitet i akredituar. Shkolla e mirë dhe programi më sa më kanë thënë është cilësor. Madje njoftë njerëz që kanë studiuar këtu dhe kanë filluar punë mbasi kanë mbaruar. Më duket një universitet shumë i mirë dhe është i akredituar. Është një ndër shkollat më të mira në Shqipëri. Për vitin akademik 2019-2020, Albanian University ofron 17 programe studimi bachelor të tre fakulteteve të tij, përkatësisht shkencat mjekësore, shkencat e aplikuara dhe ekonomike, si dhe shkencat shoqërore.